Ja si do fillojmë nga dita e hën me lejedaljet. Lejedaljet për pazar, që do thot për të bler ushqime apo ilaçe, ose për të shkuar për të marrë në një shërbim tjetër. Lejedaljet do të jepen vetëm për një person në familje dhe do të jepen përmes një aplikacioni online që do t'ju mundësoj që t'hyni tek e Albania dhe të kërkoni lejen. Leja është automatike në rast se bëhet përmes e Albanias dhe në rast se ju keni një smartphone apo një kompjuter, dhe nga ana tjetër, në rast se nuk e keni, leja do të kërkohet me SMS dhe nuk është automatike, por do të merret mbas 24 orësh. Pra, në qendrat urbane, pra Tirana në radhë parë dhe në qendrat urbane, do të jetë vetëm mënyrë për të lëvizur pa marrë gjop dhe pa humbur edhe makinën, në rast se dispononi një makinë, sepse i tillë është edhe ligji. Kush ecën në këmbë jashtë orarit dhe në këtë rast pa leje brenda orarit, gjobitet dhe i konfiskohet makina, që t'jemi të qartë. Për të bërë një shpjegim të detajuar se si funksionon, unë jam bashkë këtu me drejtoren e Akshit, e agjencisë kombëtare të shoqërisë së informacionit, dhe e falenderoj të gjithë ekipin e Akshit që në një kohë rekord kanë ngritur gjithë të sistem, sepse është punuar për të sistem qysh ditën e parë, por sistemi për t'u vënë në punë kërkon natyrisht kohën e vet. Kështu që këtu kemi drejtoren e Akshit, Lindën, së bashku me kolegen, që do të na mundësojnë një shpjegim shterus për mënyrën se si do të marim lejedaljen dhe për mënyrën se si do të lëvizim nga e hëna. Sqaroj edhe diçka tjetër, që këtu përjashtohen ata cilët shkojnë në punë. Pra ata cilët shkojnë në punë dhe që e kanë autorizimin, vazhdon njësoj, nuk ka ndryshim. Pra kjo është lejedalje për pazar, nuk është lejedalje për në punë. Lejedalje për në punë ka autorizimin e vetë të veçantë, siç ka autorizimin e vetë të veçantë edhe leja e qarkullimit. Ok, Linda, të lutem. Faleminderit për intervistën. Pa teknologjisë nërmisim sigurinë dhe garantojmë jetën e qytetarëve. Përmes qëllimit të Albania do të bëjmë një transparencë të plotë dhe disiplinim të lëvizjes së qytetarëve. Do të mundsojmë më pak të dalë dhe më shumë jetë të mbrojtura. Përdorimi shërbimit të shumë i thjeshtë mund të ndalë me input. Ekrani. Në portalin e Albania, shërbimi do të jetë i pari në shërbimet e familjes dhe quhet thjesht leje për dalje. Përshkruhet shërbimi, me përdorë, ne do kemi të mundur që të përcaktojmë ditën për të cilën e duam lejen e daljes. Unë po zgjedh 30 marsin, me vazhdo, kalojmë në hapin tjetër të shërbimit, më mundësohet certifikata ime familjare, ku vetëm një prej pjesëtarëve të familjes mund të aplikoj për leje, e cila do të ketë orën e duhur, do të ketë edhe pozgjatje vetëm një orë. Po zjedh veten time, është faqa orare lejuar, që është 5 deri në 1, po zjedh orën 8, mund të përcaktoj numrin tim të telefonit ose jo, leja do të shkoj me e-mail në akauntin e portalit të Albania, do të vi dhe me SMS në qoftë se ju shkruani numrin e telefonit. Duke zgjedhur ndërto, ka mundësi që të finalizoj aplikimin. Merë dhe mesajë që dhe ja registruar me sukses, ju do të merë një e-mail ose një SMS konfirmimi. Ndërkohë ka ardhur në celular
edhe i mejli dhe së mësëja, për lekësi duke qënë se e kanë të mërë një ekrani, së mësëja dhe duke të tjilë, është e lëshuar nga përpërtja shtetit, ka një QR code, ka të dhënat personale të aplikusit, edhe datën me dhe orën me lejë. Pra, si që shikoni është, falni Linda, si që shikoni është një leja automatike. Në momentin që ti aplikon, me njëherë leja të shfaqet në telefonin tëndë. Dhe e njëta gjë vlen dhe për telefonat që nuk janë smart, por në rastin e tyre, kozjatja, apo jo Linda, është më e madhe. Në rastin, kur skanojë të markodi, dalin të dënat e aplikimit, pra në që se policët në patrullim duan të saktësojnë, mund të skanojë të markodi dhe gjithë shka është e kjesh. Jo, po flasë për ata që nuk kanë aplikacion, nuk kanë smartphone. Për ata që nuk ka smartphone, do të kemi që ka e vita e mund një procedur shumë të thjeshtë të ajo, por si që ta kërë ministri aplikimi bëhet sot, për një miratim pas 24 orëve, do tjetë një numër i shkurtër ose short number, 55155, së mësëja do të dërgohet një loj si bëjmë së mësën për leje parkimi, numri i kartës identitetit, vënd bosh dhe ora, duke qënë se gjithmonë aplikimi është për leje në ditën e nesërme. Bas në ratimit edhe së mësëja vjen automatikisht në celularin e atyre që mund ka smartphone dhe mund të kontrolohet pas në nga policia. Qartë, pra ata që nuk disponojnë një kompjuter apo nuk disponojnë një smartphone dhe që kanë një telefon të zakonshëm, të marrin masa nesër për të bërë shpenzimet e nevojshme, sepse ditën e hënë nuk do mund të qarkullojnë dot në rast se procedura nuk e lejon. Që do thotë nuk e lejon procedura pasi nuk kanë mundësi të marrin lejen automatike. Sidoqoftë, ne po punojmë me kompanitë celulare dhe po qesë se do tjetë e mundur që kjo procedur të konsolidohet dhe tjetë gati për ditën e nesërme, atëhere pa tjetër që kjo do lehtësoj ditën e hënë dhe për ata që ka një telefon të zakonshëm. Dua të sqaroj këtu se pensionistëve nuk do t'u jepet leje, pra pensionistët nuk mund do të aplikojnë në këtë sistem sepse përgjigja do tjetë negative. Përgjigja dhe negative, sepse pensionistët du të qëndrojnë në shpi. Dhe për ata që janë pensionistë të vetmuar dhe që nuk i kanë fëmijët në të njëjtën qëndër banimi urbane, apo në të njëjtën njësi administrative, do të kujdesemi ne. Siç po kujdesemi pa pushim, do të kujdesemi ne me ekipet tona në territor që t'ju bëjnë pazaret, që t'ju çojnë ilaçet dhe që të bëjnë për ta atë që ata kanë nevojë. Nuk do dalin më pensionistët në rrugë dhe ata që do dalin sigurisht që do të jenë penalizuar. Sikundër, edhe një herë tjetër, është vetëm një antar familje për të dalë për pazar. Ndërsa antari familjes që shkon në punë ka autorizimin që disponon tani dhe do të vazhdoj të përdorë të njëtë në autorizim. Sistemi është i tillë që nuk mund të kërkojnë leje për të bërë pazar më shumë se dy antarë familje, dhe mira është që antarët e familjes që shkojnë në punë, kur kanë mundësi, të ndalojnë për të bërë dhe pazarin, kur s'kanë mundësi, del dikush tjetër. Por ama, gjithkush duhet të ketë në telefon atë leje që ka marë në mënyrë që policia ta konsideroj një qytetar që është në zbatim të ligjit. Ky është sistemi. Ndërkohë i kam kërkuar kryetarit bashkisë të Tiranës që nga ky moment dhe deri nesër të mundsojnë ndarjen e të gjitha tezgave në tregjet e lagjeve, që të mos jenë më të grumbulluar të gjithë në një pikë, por
tezgat të ndahen në distanca dhe pazarit mund bëhet pa qenë detyruar të futen të gjithë në një kanal aty për të marrë ushqimet. Besoj që nga dita e nesërme, ky ndryshim do filloj të jetë i ndjeshëm në tregun e lagjeve dhe ditën e hënë të gjitha tregjet do të jenë të tilla. Ashtu si kundër, e të njëjtën gjë i kam kërkuar dhe të gjithë kryetarëve të bashkive për tregjet në qytete, që duke u çmontuar përkohësisht për të ndarë tezgat njëra nga tjetra për të qëndruar në distancë, do të lehtësojnë shumë edhe procesin e blerjeve, por do të lehtësojnë mbi të gjitha barrën e rëndë të një lufte që zhvillohet në çdo hap, në çdo minutë dhe kudo ku njerëzit për një arsye apo një tjetër janë të detyruar të takohen me të tjerë në të njëjtën hapësirë, pra të kenë të njëjtën hapësirë që ndajnë me njëri tjetrin. Kjo është për sa i përket lejedaljeve, shumë shpejt Akshi do të na vëri në dispozicion edhe një video shpjeguese që ne do ta publikojmë dhe do ta shpërndajmë në të gjitha mediat që besoj do kenë mirësinë ta publikojnë në mënyrë që të gjithë të mund të informohen lidhur me këtë. Dhe e fundit që kam përsëri dhe përsëri, mos më çoni numra telefoni në Facebook për të gjitha problemet që keni të jetës përditshme dhe që kërkoni një ndihmë caktuar për një arsye ekonomike, për një arsye shëndetësore, për një arsye tjetër, për një arsye lëvizje e kështu me radhë, përdorni kanalin urgjencës në platformën Shqipëria që duam.al. Sado që unë jam shumë i vëmendshëm ndaj komenteve në Facebook, janë me mira, nuk i lexoj dot të gjitha, nuk i ndjek dot të gjitha. Ka plot raste që komentet dhe kërkesat përmes komenteve dhe numrat humbasin, i merr lumi i madh i rrjetit social. Ndërkohë që nëse çoni në kanalin e urgjencës, sot e kemi shtuar akoma ekipin e njerëzve që bëjnë telefonata dhe do të telefonoheni nga se cili prej antarëve të ekipit në emrin tim për t'ja sqaruar atë që keni nevojë dhe ne do të jemi pranë jush. Pranë jush deri në fund pa pushim ditë natë. Okej? Okay? Shihemi më vonë.